udhëton prej 3 vitesh me motor, por kësaj here është ndalur në Kukës. 48 vjeçari Angelo Pina nga Italia vjen për herë të parë, por është befasuar nga natyra dhe reljevi që ofron Kuksi. Prima volta in Kukës. Hera e parë që vjen në Kukës, gjithçka duket mrekulli, pamja fantastike e lishenit, malet, natyra, gjithçka tjetër. Tani do të bëjmë një xhiro në qytet për të parë takuar njerëz, e sigurisht do të ulemi të drekojmë diku. Kam dëgjuar për kuzhinën e pasur të Kuksit. Angelo jeton prej 3 vitesh në Shqipëri. Është vendosur në Tiranë ku kanë ngritur edhe biznesin. 3 ani fa circa. Kam ardhur nga Italia më një herë pas pandemisë e nisa biznesin e shitjeve online. Ndryshe nga Italia, të bërit biznes në Shqipëri është më mirë dhe më thjeshtë, përfshirë edhe elementët fiskal me taksa më të ulta. Në Shqipëri jetohet mirë, por kohët e fundit ka rritje të çmimeve dhe shikoj tek vendasit se sa probleme kanë këtë gjë, edhe për mënyrën se si e përballojnë. Gjithsesi, unë jam natyralizuar, vajza ime studion këtu dhe është bërë shqiptare. Angelo nuk harron të përcjellë edhe mesazhet për shqiptarët. Un messaggio per gli albanesi prima di tutto, duajeni dhe mbajeni vendin tuaj, ndërsa italianëve u them hajdeni dhe vizitojeni Shqipërinë. Nuk është ajo çfarë keni dëgjuar, keni menduar edhe thuhet, por është një vend i mirë e ku do të shikoni mrekullitë e një vendi me njerëz shumë të mirë, mikpritës e bujar. Tante cose molto belle, naturali.